Do ta kemi një takim të zjarrtë, andaj mos mungoni. Ditën kur unë nuk do të bëj zhurmë në kuvend, unë nuk do të merrem me politikë. Pa perlat e Ganës në kuvend, s'është më interesant Gane. Ka të baj me qershijat. Një mendim për Albin Kurtin, përtej qershijave. Presidenti Thaçi është duke i mungu ma shumë Kosovës se sa mua personalisht. Unë s'kam qenë e përgdhelur, unë kam qenë e luftuar. 15 dhjetorin unë e kam si një nga data ndoshta ma të ndjeshme në jetën time. Miket e mia kanë thonë, u çu nana jem sot, e ka falë sabahun edhe ka bo lutje për ty. A ki qenë ndonjëherë e dashuruar? A ki dashuru me shpirt? Po, gju që flin edhe krelonin me dusha. Që gjë. Shqiptar jemi, ka shumë s'më marrë me thonë këtu boja ragos. Kush të pëlqen një këngëtar, për shembull? Gjiko. Këngëtare. Te unë, botoksi ka marrë kahje të kundërt. Po, e vërtet. Rasti është total me polici, do me thonë, unë jam tu u marrë me shtet. Me vendos çmim për qenie njerëzore, jo, pavarësisht sa metaforike mundet me qenë deklarata jote. Gjithmonë kom qef me i mbështet femnat edhe me i pa ma mirë se sa veten nganjëherë, edhe më kanë dëshpru. E dashura që më kanë 3 vjet lidhje, dhe me thonë, Kum prit me u martu me ta, dhe me thonë më ka largu prej qëti emisioni. Duhet vi një moment që thjesht edhe ti e ke dritën tënde, edhe ti e ke ditën tënde edhe nuk e merr askush. Për mendimin tem ai as nuk është berber. S'ka lidhje me këtë zanat hiç.